Kjo protest, them drejtën, ka qenë një protest fantastike. Unë jam mrekulluar me një thirrje Facebooku, në një kohë rekord për 24 orë, një pjesëmarrje fantastike, një shpirt dhe një energji që i kishte munguar protestave në këtë vend. Pse themi kishte munguar? Partia Demokratike e rithemeluar demonstroi qartësisht shqiptarëve që sot ato kanë një avokat, që interesi kombëtar në Shqipëri i lën mënjan për 8 vite, sot është në kry, është kthyer si prioriteti absolut e një force politike që kjo është Partia Demokratike. Pra, kjo është mjaft dhe këtë kjo protestë e tregoi këtë. Ajo që është çështje tjetër është shqiptarët nuk ka burime nga protesta, më thon, ka ata që kanë qenë pjesëmarrës, më thon se policia ka arrestuar Fabian Blaka 16 vjeç dhe Florian Murati 15 vjeç. Nuk e di nëse është e vërtet, me argumentin se kanë ndjekur flamurin serb. Pra Rama e mbajti fjalën, nuk mund të toleronte ndjekjen e flamurit serb në Tiranë. Është arrestuar një 16 vjeçar me emrin Fabian Blaka dhe një 15 vjeçar me emrin Florian Murati. Është burime të protestës, sepse policia akoma nuk ka gjë të konfirmuar. Pikrisht për këtë arsye, kjo protest ka një dimension tjetër. Pra, një dimension që i ka munguar opozitës në këto vite. Arrestimi i dy minorenve tregon as më shumë dhe as më pak fytyrën e këtij regjimi, i cili, me çdo duket, në një akord me shoqatën e bravave, kishin organizuar mikpritjen e Slobodanit të ri apo të Gebelsit të Slobodanit Vučić. Kemi një foto nga